Bashkimi Demokratik për Integrim në orët e pasdites në Reçitës të vogël në Tetovë ka nisur mbledhjen e kryesisë qendrore të partisë. Mbledhja nga afër po përcillet nga kolegja Arbana Qerimi. Përshëndetje Arbana, cilat janë më të rejat e fundit nga kjo mbledhje? Përshëndetje Zane. Po pra, prej ora 2 e pasdites ka filluar mbledhja, gjithsesi 5 orë të tëra posgjatë takimi mes integristëve dhe kryesisë qendrore këtu në Reçitës të vogël mes antarëve të kryesisë të Bashkimit Demokratik për Integrim, ku po analizohet puna e drejtorëve, ministrave dhe funksionarëve të BDI-së. Si duke do të zgjatë ende takimin, mbase pak më para është sjell edhe ushqimi për këto kryesinë e BDI-së, pritet që ndoshta edhe për pak kohë të jepet edhe ndonjë deklaratë nga zëdhënësi, nga nënkryetari i BDI-së Bujar Osmani. Ajo që para takimit u deklarua është se nuk në rend të ditës nuk është në rend të ditës shkarkimi apo shkarkimi ndonjë ministri apo drejtorit të BDI-së, por ajo që do të diskutohet për krizën energjetike dhe ekonomike. Ftoj që ti ndëgjojmë deklaratat e Artan Grubit dhe Arber Ademit. Значи, ке разговараме денеска на седница на председателството. Многу ми е драго, значи, што има толку голем интерес од сите вас за тоа како се развиваат нели, политиките на Демократската унија из интеграција и следствено на државата. Како што исто така напомена во предходниот одговор, сите сили кои што се проевропски ориентирани треба да ги здружат своите напори за да продолжи Македонија по тој пат. Јас сметам дека и целото председателство на ДУИ е на таа линија и сите парламентарни партии кои што се залагаат за Европска Македонија исто така поддржуваат такви напори, така да... ...ма të madhe se gjithë të tjere të zbashk. Andaj... Të ketë në një shkarkim sot si shpërlimëruan grupi, që nuk fajtojnë? Jo, na në njoftim nuk kemi marë në propozim të rendit ditës shkarkime, pika të tila, kështu që adresojmë gjitha çështjet, diskutojmë për të gjitha çështjet, i adresojmë kërkesat e qytetarëve, përcaktojmë orientimin se si më tutje, edhe më tutje, pra ta perfekcionojmë performimin tonë në institucione të rëndësishme e shtetërore, për arsye se BDI mban përgjegjësi të lartë, edhe në mënyrë të përgjegjshme do duhet të përgjigjet të gjitha sfidave me të cilët përballemi si shoqëri. Apo një koment të shkurtër për pyetjen eventuale të ankesës në qeveri? Por nuk e kemi diskutuar në formën e të partijave. Arbana, ditëve të fundit po përflitet edhe për kyçin e mundshme të Aleancës për Shqiptarët në qeveri. Cili është qëndrimi i BDI-së për këtë çështje? Po pra për këtë ka folur Bujar Osmani, ku tha që nuk përjashtohet mundësia që Aleanca për Shqiptarët hyjë në qeveri, por do të presim ndoshta pas takimit, në qoftë se janë marrur vesh mes veti integristët për të kyçur edhe Aleancën për Shqiptarët në qeveri. Për më gjërësisht ndëgjojmë edhe deklaratën e Osmanit. Ekziston një momentum politik i cili imponon bashkërendim dhe bashkëpunim më të gjerë dhe më të madh partive politike. Jo për arsye të komoditetit qeverisë, për shkak se qeveria e ka komoditetin me 64 deputet, me një shumicë stabile. Mirë po për arsye të sfidave në cilët ndodhet shteti. Janë ndryshimet kushtetuese, është kriza energjetike dhe ekonomike, është screeningu dhe fillimi i bisedimeve. Mirë po, në këtë fazë po flasim vetëm për momentumin politik i cili është i ekzistues dhe për cilën kanë konstatuar shumica e njozve të rëthoneve. A do të përkthehet kjo në bashkëpunime konkrete, nuk mund... Ekonomi... Atëherë do të ndjekim deri në fund takimin mes kryesisë Bashkimit Demokratik për Integrim për të parë se për çfarë janë marrur vesh dhe a pritet shkarkim të ndonjë ministri apo drejtori të kësaj partie apo a do të hyjë edhe Aleanca për Shqiptarët në qeveri. Na ndiqni në lajmet e orës 22 dhe në rrjetet tona sociale. Arbana, të falenderojmë shumë për këtë raportim.